Pas lajmeve të publikuara në media turke dhe më pas edhe në ato shqiptare se biznesmeni Sinan Idrizi po hetohet në Turqi, ky i fundit reagon për Ora News. Sipas tij është biznesmeni turk që nuk ka zbatuar marrëveshjen e arritur për blerjen e aksioneve të kompanive në fushën e energjetikës, hidrokarbureve dhe të turizmit në Shqipëri. Kemë bërë një protokoll së bashkë me disa kompani të tjera, kemë marrë një kompani të ndërmjetëse për të bërë auditin për gjërat që ai do të hyjë në Shqipëri. Kemë bërë një kontratë dypalëshe, unë kam marrë përsi për në mënyrë gentleman të bëj garantorin për pjesën e investimeve në Shqipëri. Sot dëgjova për mjeteve që kam marrë pozitën e rolit të një mashtruesi. Me zotin Ndan Pollati jemi në gjykatën e Sambollit të dy palët në gjyq për çështje aksionesh dhe për çështje të investimeve në Shqipëri. Ndjem i fyer nga pjesa më e rëndësishme e medias shqiptare që të paktën pa marrë opinionin tim, etiketoi si mashtrues. Madje ai shprehet se ka kërkuar të komunikojë me biznesmenin turk Adnan Polat pas lajmit publikuar në media, por pa përgjigje. Fakti që ishte një biznesmen tepër i njohur, ish prezident i klubit Galatasaray, i cili me mua donë të vinë në disa aktivitete të tjera në Shqipëri, nuk është akti i parë, nuk është rasti i parë, e bila unë ndjehemi çuditur nga ky sur në mënyrë kaq jo burrore sepse kemi qenë bashkë me këtë para një muaji gjysmë bashkë në zyrën e tij dhe kemi folur për këtë histori. Domethënë çfarë mund Pas këtij Idrizi ka bërë padinë në gjykatën e Stambollit ku edhe kërkon pjesëmarrje të gjerë për të parë të vërtetën. Nga sot ka marrë për dy padi ndaj zotit Pollat për pushtet imazhit, një dhe për mos përmbushje të detyrimeve të tij në investimet në Shqipëri. Një pjesë të këtyre mediave, të cilët dëshirojnë të vinë me shpenzimet e mia dhe të vinë në Stamboll në seancën e gjyqit të radhës që do të zhvillojmë me zotin Pollat, të shikojnë se cili është ai që mashtron dhe cili është ai që do të abuzoj me punën dhe me pronat e shqiptarëve. Idrizi thekson se ka ngritur padi edhe për dëmtim imazhi, teksa shpreh se ai në të gjitha rastet kërkon zbatimin vetëm të drejtësisë. Pas paftësisë së tij për të përmbushur detyrimet financiare, më ka akuzuar mua që nuk kam qenë korrekt në marrjen e detyrimeve të mia. Që nga ky moment jemi në një çështje penale në Turqi dhe civile dy palët.